Pas arritjes së fazës së parë të marrëveshjes me Kinën në janar dhe te kalimit të mos marrëveshjeve tregtare midis Amerikës dhe një prej tregjeve më të mëdha buqësore të botës, fermerë si Brian Duncan ishin optimist. Ju pëlqen ose jo mënyra se si arritëm, ne ishim gati të esnim përpara me tregtin, por në mars goditi Covid. Edhe pas mbylljes së ekonomisë amerikane në shumë pjesë të vendit për të parandaluar përhapjen e virusit, në fermën e Scott Halpin, paniku nuk ishte vend. Për fat të mirë jemi fermë familjare dhe jemi pak antarë, prandaj nuk jemi ekspozuar shumë, ende vazhdojmë të zgjohemi në mëngjes dhe të ushqejmë kafshët, të cilave nuk u intereson nëse kemi Covid ose jo. Por virusi arriti në disa fabrika të përpunimit të mishit duke frenuar prodhimin dhe duke ndikuar në zinxhirin ushqimor në SBA, pasi u shtua numri bakteve, por jo edhe i mishit në raftet e dyqaneve. Kemi rënje të tregut gjatë dy javëve të fundit, çmimi i derave në fermën tonë ka rënë 50%. Tregu i sojës, burimi kryesor i ushqimit për baktin, psoi rënje sikurse çmimet e grurit, i cili kur konvertohet në etanol përdoret si karburant. Se cili prej hektarëve të mi të misrit prodhon sasi të mjaftueshme të lëndëve djegse për 80 makina për të funksionuar gjatë gjithë vitit. Çdo makine pashfrytzuar ndikon drejt për drejt në kërkesën për etanol, që është arsye kryesore për dorimit të misrit tonë. Qeveria ka dhënë miliarda dollar ndihma për të zbutur dëmet e shkaktuara nga mbyllja ekonomike. Tani megjithëse SBA po përballet me numrin më të lartë të vdekjeve nga pandemia, zinxhiri i furnizimit me ushqim është i qëndrueshëm. Edhe Kina po ble më shumë produkte amerikane duke nxitur optimizëm dhe rritje të çmimeve për produktet buqësore. Kërkesat e tyre janë të mëdha. Ata kanë furnizues të shtëruar në Brazil, të cilët po blejnë nga ne për të mbuluar të korrat e tyre. Me përfundimin e korrjeve të këtij viti, fermerët presin pasiguri në vitin 2021, ndërsa administrata e presidentit të zgjedhur Joe Biden do të trajtojë pandeminë ka të trashëguar një luftë tregtare dhe emëron krerët e agjensive kryesore si Departamenti Amerikan i Bujqësisë. Ish guvernatori i Iowës, Tom Wilsack, i cili mbajti postin në administratën Obama, është edhe zgjedhja e zotit Biden. Deri diku është zoti Biden ai që dëshiron të kthehet në ato që ai beson se do të ishin politika të suksesshme të administratës Obama. Zoti Hagel thotë se nuk do të jetë lehtë dhe praktike për administratën e ardhshme që të shfuqizojë disa politika të miratuara nga presidenti Donald Trump. Duhet të përballen me realitetin duke ndërthurur politikat e vjetra me ato të reja. Është një realitet me të cilin po pajtohen edhe shumë fermerë që mund të mos jenë votues të zotit Biden. Shpresoj që kjo administratë si çdo tjetër të kujdeset për Amerikën rurale, të kërkojë më shumë marrëveshje tregtare. Shpresoj t'ia dalim edhe pse ende është herët. Shpresoj për më të mirën, thot Brian Duncan, fermer në Illinois.